Lajme ndër të tjera do të ndiqni unë shkruan në Gjirokastër një marrëveshje bashkëpunimi mes Universitetit të Gjirokastrës dhe atij të Janinës. 18 subjekte janë çobitur në Gjirokastër si shkak i duhanit. Inspektorati shëndetësor zhvilloi analizën e punës një vjetore. Goditet një tjetër grup që kryente vjedhje me dhunë në zonën e Dropullit. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.dekor. Përshëndetje nderuar shikues të ekranit televizionit Kanal 7, unë jam gjerësisht me informacionet e përgatitura për këtë edicion. Unë shkrua në Gjirokastër një marrëveshje bashkëpunimi me dy universiteteve, atij të Gjirokastrës dhe Universitetit të Janinës. Bashkëpunimi mes dy universiteteve ka nisur që 25 vite më parë. Unë shkrua në Gjirokastër një marrëveshje bashkëpunimi midis Universitetit e Qerem Çabej dhe Universitetit të Janinës. Universiteti e Qerem Çabej dhe Universiteti i Janinës do të zhvillojnë bashkëpunim akademik në fushat e edukimit shkencor dhe fushat e tjera me interes të përbashkët. Marrëveshja është nënshkruar sot nga dy rektorët për katës, profesor Bektash Mema dhe profesor Jori Kapsalis, të cilët e quajnë të rëndësishëm të marrëveshja, pasi bashkëpunimi mes dy universiteteve ka nisur që 25 vite më parë. Teresa po nënshkrua marrëveshjen e re të bashkëpunimit me Universitetin e Janinës, me zotin rektor, profesor Kapsalis, është një ngjarje shumë e rëndësishme, një event i rëndësishëm, kjo sepse me Universitetin e Janinës kemi një periudhë gati 25 vjeçare bashkëpunimi, dhe Universiteti e Janinës ka ndikuar dhe ka qenë një faktor i rëndësishëm për evropianizimin e Universitetit Gjirokastrës, për kapjen e standardeve nga ky universitet, dhe është momenti sot, dhe unë dua ta ndaj me ju këtë moment, që në të ardhmen, në kuadrën e implementimit të kësaj marrëveshje, do të fokusohemi në ato drejtime, për të cilat ka më shumë nevojë Universiteti Gjirokastrës. Jemi në fazën themelore të implementimit të ligjit të arsimit të lartë, të reformës arsimit të lartë. Kemi ende shumë nevoj, veçanarisht për Universitetin e Janinës, që jemi shumë pranë. Zoti Kapsalis ka rreth 30 vjetë që njeh këtë universitet, me kontribute shumë të veçanta. Tashmë është një mik i padiskutueshëm i Universitetit Gjirokastrës. Dhe shpresojmë se së bashku me rektorin e Janinës dhe gjithë stafin që ai ka në dispozicion, do të arrijmë qëllimit të kemi programe të përbashkëta, për të cilat kemi shumë nevojë sot, të kemi bashkëpunime të tjera gjithë përfshirëse, do nënshkruen dhe protokollet të tjera bashkëpunime me strukturat përbërëse të Universitetit Gjirokastrës dhe të Janinës, të cilat do të detajojnë më teja të gjitha llojet e veprimtarive. Unë shpresoj dhe kam bindjen se do të arrijmë qëllimit që ky universitet të përfitoj shumë nga Universiteti Janinës. U faleminderit. Aποτελεί για εμάς εξαιρετική τιμή και χαρά η παρουσία μας σήμερα στο Πανεπιστήμιο Γεωργιοκάστρου και η υπογραφή του πρωτοκόλλου συνεργασίας ανάμεσα στο Πανεπιστήμιο Ιωνίων και το Πανεπιστήμιο Γεωργιοκάστρου. Έχει ντέρ δε γζίμι βιετσάν, πρεζέντσα Ιωνίων Ουνιβερσιτέτη Γεωργιοκάστρους, πόρ νεσκρίμινε πρωτοκόλλου πασπονίμι με τις Ουνιβερσιτέτη των Δατήτη Γεωργιοκάστρους. Στην ουσία, ερχόμαστε να ανανεώσουμε ένα πρωτόκολλο το οποίο είχε υπογραφεί εδώ και πολλά χρόνια. Ne fakt vim për të ripertorir një protokoll që është nënshkruar para shumë viteve. Θεωρώντας ότι μια συνεργασία ανάμεσα στα δύο πανεπιστήμια θα αποβεί προς όφελος και των δύο ιδρυμάτων. Do konsideruar se një bashkëpunim midis dy universiteteve do jetë në dobi të dy institucioneve. Το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων είναι ένα διακεκριμένο πανεπιστήμιο τόσο στον ελλαδικό όσο και στον διεθνή χώρο. Το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων είναι ένα πανεπιστήμιο ιδαλούγορ σε Γκρική, αστού εδώ ένα πλάν ευρωπιάν. Και ως εκ τούτου έχει πολλά να προσφέρει και μπορεί να προσφέρει σε ένα δυναμικό πανεπιστήμιο όπως είναι το Πανεπιστήμιο Γεωργιοκάστρου, το οποίο μπαίνει σε αυτή τη δυναμική πορεία προόδου και έρευνας.
përjedhoj, ka shumë për të dhënë për Universitetin e Gjirokastrës, që futet në këtë rrugë zhvillimi dhe promovimi. Ektos apo din gjitnia si των δύο πανεπιστημίων και τη μακρόχρονη συνεργασία του. Προβέσει αφορτή γεωγραφική δεν πασπονίμη του Τζιάτ με τι δύο ουνιβερσιτέτε. Είναι γεγονό ότι η ύπαρξη τη ελληνική μειονότητα στην Αλβανία. Σε εξιστένσα, η μειονότητα τη Γκρέκ στην Κυπρή. Δημιουργεί έναν επιπρόσθετο συνδετικό κρίκο. Κριών Νιχάλκ Μουσούμ. Και φέρνει κοντά τα δύο ιδρύματα, όπω ασφαλώ και τι δύο χώρε. Σιέλ Μάφορ, τα δύο Ινστιτσιόνε, Σιέδε, τα δύο Αβόντε. Θα προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο το Πανεπιστήμιο Γεωργιοκάστρου να αποκτήσει έναν διεθνή χαρακτήρα και μια διεθνή αναγνώριση. Το προπίκημε και με ζωμόν η Ουνιβερσιτέτη Γεωργιοκάστρος το προφτώει χαρακτήρ μποτρόρ εδε νιώχε ντρκομπτάρε. Γιατί και εμείς θέλουμε στη γειτονική και φίλη χώρα σε δεν ετούαμ και βόντι μικ να υπάρχει ένα πανεπιστήμιο δυναμικό το οποίο θα βλέπει μπροστά και θα προσφέρει στην έρευνα και τη διδασκαλία. Και το σοφ πάρα δεν ότι γιάπη σούμ κρουκίμι βεσκεντσόρε δε εντουκίμιτ. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Πρίτανη για τη φιλοξενία. Το φαρεντώ η πρεσδημοσίστ ζωτην ρεκτόρ προ μικπρίτιεν. Και να επισημάνω ότι από την πλευρά μας θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια. Δεν βόνο ντούκε σε γκάνα γιόν, το μπορούμε ζω προπιέκτια το μούνσμε. Ώστε παρά τις δυσκολίες που διέρχεται γενικότερα και η χώρα μας. Με γύθε στο ΣΥΤ και κάθε βαντιούν. Να ανταποκριθούμε στο πλαίσιο της συμφωνίας και στους στόχους τους οποίους θέτουμε σήμερα. Το βήμα είναι δυσποζιτσιόν τα μαρβέσιος που έδω κυλίμβε και είμαι βανσότ. Σας ευχαριστούμε θερμά και εσάς για την παρουσία σας. Shumë edhe për prezencën tuaj në këtë aktivitet. Mërdheshe është specifikuar në nene të veçanta, e konkretisht në nenin 4 dhe 5 saktësohet. Në nenin 4, përsa e përket fushës e bashkëpunimit shkencor, palët mund të krijojnë projekte të përbashkëta kërkimore shkencore dhe të lëshojnë raportet të ndërsjellta, të përfshijnë stafet shkencore nga pala tjetër në aktivitete kërkimore, të organizojnë reciprokisht takime shkencore mbi tema të përcaktuara më parë, të shkëmbejnë informacione shkencore të tjerë, të japin mësim në gjuhën dhe kulturën e vendit në Universitetin Pritës. Në nenin 5, përsa e përket fushës e bashkëpunimit arsimor, palët mund të organizojnë kurse të përbashkëta afatshkurta dhe afatgjata dhe seri leksionesh mbi temat e përcaktuara më parë, të shkëmbejnë përvojë në procesin dhe metodat e mësimdhënies në mënyrë që të përmirësojnë efikasitetin e studimeve, shkëmbejnë student për kurse ose praktika. 18 subjekte janë gjobitur në gjirokastër si shkak i duhanit. Inspektorati shëndetësor në këtë qytet zhvilloi analizën e punës një vjeçare. E ka cilësuar si të sukseshme punën e inspektoriatit shëndetësor në Gjirokastër për vitin 2016, kryeinspektori Eltar Deda i pranishëm në analizën vjetore të këtij inspektoriati në Gjirokastër. Sipas Dedës, për vitin 2016 janë vendosur 18 masa administrative, ku nuk janë përjashtuar në institucione shëndetësore si Spitali Gjirokastrës, ndërkohë që dy qendra shëndetësore janë mbyllur për mungesë të kushteve higjieno-sanitare. Ai ka theksuar se aksioni anti-duan ka qenë sfida e këtij inspektoriati dhe që deri tani ka rezultuar i suksesshëm falë bashkëpunimit me komunitetin dhe bizneset. Sot ndodhem në Gjirokastër për të mbyllur për të bërë bilancin e punës një vjeçare të inspektoratit shtetëror shëndetësor të qarkut të Gjirokastrës, një analizë e cila krahasuar me vitin e mëparshëm të 2015-s, ku ishte një vit i sfidë për inspektoratin sepse ishte sapo i krijuar. Dhe tashmë ne jemi në një fazë tjetër ku bëjmë ngritjen profesionale dhe arritjet tona në drejtim të asaj se çfarë kemi bërë. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, jo vetëm i qarkut të Gjirokastrës, por në tërësi i gjithë Shqipërisë, është në zbatim të gjithë ligjeve, urdhrave dhe të gjithë vendimeve të qeverisë të dala për në fushën e shëndetit publik. Më e ndjeshme është zbatimi i ligjit për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duanit, ku ne kemi një sfidë tonën dhe do të vazhdojmë me të njëjtin temp pa e ulur, përkundrazi asnjëherë nuk e kemi patur në fushata, por e kemi patur si plan pune tonën, gjë e cila tashmë do të vazhdojë. I falenderoj mediat, falenderoj qytetarët, falenderoj çdo kënd i cili është bërë pjesë e kësaj nisme dhe kësaj zbatimit të këtij ligji nga ana e tyre, sepse pa ndihmën e qytetarëve, pa ndihmën e mediave, pa ndihmën e gjitha institucioneve nuk do të arrinim dot një sukses të tillë. Inspektorati i Gjirokastrës ka një aktivitet
jo të pakët, por të shumët, nuk është problemi tek numri masave të marra, për arsye sepse ne kemi si qëllim tonin parandalimin, nga që jemi në fushën e shëndetësisë, kemi parandalimin e sëmundjeve, parandalimin e gjitha atyre fenomenet cilat mund të shkaktojnë shpërthime epidemike. Fakti që në Gjirokastër nuk ka shpërthime epidemike, do të thotë që ne jemi në krye detyrës dhe jemi duke kryer atë sa më mirë. Unë mund t'ju them me garanci të plot që jo më larg nga java e kaluar, fakti që inspektori përgjithshëm, inspektorati qendror, nënshkroi një marrëveshje me dhomën e tregtisë të Shqipërisë, me bashkimin e dhomave të tregtisë të Shqipërisë, me inspektoratet, do të thotë që ne jemi në një fazë shumë të mirë dhe jemi në bashkëpunim të mirë me bizneset. Dua të theksoj edhe një diçka tjetër, që ky vit do të jetë një sfidë e madhe për inspektoratet, sepse ne do të fillojmë inspektimet online tashmë, ku çdo inspektor, çdo trup inspektuese do të jetë monitoruar dhe çdo trup inspektuese do të jetë përgatitur profesionalisht dhe do të jetë në nivelin e duhur që e kërkon koha sot. Kështu që ne do të jemi në ndim, ashtu siç kemi qenë, do të vazhdojmë që të jemi në ndim të bizneseve dhe jo si një pjesë e cila do të pengojë punën e tyre. Unë mund t'ju them që vetëm për vitin e kaluar, qarku i Gjirokastrës ka patur mbi 18 gjoba, vetëm për duhanin, në masë administrative, ndërsa në përgjithsi janë mbi 30 gjoba të cilat janë marrë, jo vetëm sepse duhet kuptoni diçka që ne nuk jemi inspektorat vetëm për duhanin. Ne kemi për sfidë atë dhe jemi si kryu inspektori përgjithshëm, unë mendoj që është një gjë shumë e mirë që etiketohemi sepse kemi arritur sukseset atë, por ne mbulojmë fushën të gjerë, mbulojmë gjithë pjesën publike dhe jo publike të sistemit shëndetësor, por gjithashtu edhe në inspektimet sanitare. Tek pjesa sanitare është ajo që është më e prekshme edhe për publikun. Për pjesën shëndetësore, pasaj kemi marrë një sër masash dhe këtu në Gjirokastër, kemi bërë dhe mbyllje kabinetesh, por në të njëjtën kohë kemi marrë edhe masa administrative ndaj subjekteve të cilat të ushtrojnë aktivitetin e tyre në fushën e shëndetësisë. Kemi marrë masë në spitalin e Gjirokastrës, kemi mbyllur dy qendra shëndetësore në qarkun tuaj, por ashtu mund t'ju them dhe një diçka tjetër, që një punë shumë të mirë ne kemi kryer, si inspektorat e kemi kryer në drejtim të inspektimit të çerdheve, kopshteve dhe shkollave, ku është viti i dytë që bëjmë një program të tillë, dhe kryetaria e bashkisë, të 61 kryetarët e bashkive, në të njëjtën kohë dhe kryetaria e bashkisë së Gjirokastrës, e ka të evidentuar, dhe në të njëjtën kohë këshillat bashkiak marrin ato pasaj iniciativat e tyre. Në të njëjtën po kështu, me shkak të punës që kemi bërë dhe informacion që kemi bërë ne në raport me çerdhet, kopshtet dhe shkollat, kryeministri ka ngritur task force në rang qarqesh në lidhje për të monitoruar problematikën që kanë çerdhet edhe kopshtet. Përqendrohemi në informacionet nga Renti, goditet një tjetër grup që kryente vjedhje me dhunë në disa banesa në zonën e Dropullit në Gjirokastër. Goditit grupi që kryente vjedhje banese është në Dropull të Gjirokastrës, dy të rinj janë arrestuar nga policia pasi kanë kryer disa vjedhje banese në zonën e Dropullit. Ai konkretisht Eno Kalemi, 36 vjeç banues në Saran dhe Arditi Zvori, 31 vjeç banues në fshatin Mollas Mallakastër. Ndalimi këtyre shtetasve u bë pasi në orët e para të mëngjesit në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë vjedhur me thyerje mjetet forta. Banesat e shtetasve, emrat e të cilëve publikohen vetëm me iniciale EG, EV dhe YB, banues në fshatin Bularat në zonën e Tropullit. Në këto banesa kanë vjedhur një televizor si dhe sende të tjera shtëpiake. Aktualisht po vjen puna në bashkëpunim me prokurorin për dokumentimin e disa rasteve të tjera të ndodhura më parë në zonën e Dropullit, ku dyshohet se autorët janë dy shtetasë të lartë përmendur. Materialet në ngarkim të këtyre shtetasve i kaluan prokurorisë rreth gjyqësor Gjirokastër për veprime të mbështetshme. Pra në momentin një me informacionet më të fundit nga rajoni dhe bota. Telashe nuk kanë dësosur për të djathën franceze në prag të zgjedhjeve presidenciale. Pas Francojës fillon që pohetohet në lidhje me akuzat për punësim fiktiv të bashortes, ish shefitin Nicolas Sarkozy do të dalë në gjyq për financim të palisht në fushatën e 2012-s. Ish presidenti francez akuzohet se partia e tij ka falsifikuar dokumente për të fshehur 22.5 milion euro shpenzime në fushatën prezidenciale të 5 viteve më parë. Çështja njihet si skandali Big Million. Në qendër të skandalit është partia Sarkozy në atë kohë e njohur si UMP, e cila në bashkëpunim me kompaninë
Big Million ka fshehur shpenzimet e vërteta të fushatës. Për çështjen e fjalëve të punonjësit e Big Million kanë pranuar se ishin djeninë të këtyre shpenzimeve, po ashtu dhe disa të ARTUMP-s kanë dalë në gjyq, por gjyqi ndaj Sarkozy synon të zbardhë nëse ish presidenti kishte djeni për këtë fakt apo jo. Vetë Sarkozy ka deklaruar se nuk ka qenë djeninë të këtyre shpenzimeve. Në 2012 Sarkozy humbi në garën përballë François Hollande, ndërsa këtë vit dështojnë përpjekje për të qenë kandidati i djathtës në këtë zgjedhje. Ai bëhet presidenti i dytë francez që del para drejtësisë që nga viti 1958 kur u vendos Republika aktuale në 2011 ish presidenti Jacques Chirac u dënua me 2 vjet burg për keqbërdorinë të fonde publike dhe abuzim e besimit publik. Që pre fillimit u konsideroa si surprizë zgjedhje prezidenciale të këtij viti në Francë, e tani sondazhet sugjerojnë se kandidati i pavarur Emmanuel Macron mund të jetë ai që do të marrë drejtimin e Elizës. Sipas sondazhit Opinion, ish ministri i ekonomisë me shumë gjasa do të përballet dhe do të mund të balotosh drejtuesin e Frontit Nacional Marine Le Pen. Mbështetja për Macron vlerësohet se do të arrijë 65%, ndërsa ajo për Le Pen 35%. Parashikimet flasin për një fitore të euroskeptikëve në raundin e parë në 26% të votave, ndërsa Macron pritet të sigurojë 23%. Ai që deri më sot konsideroi favorit François Fillon, do të pozicionojë në ditë tretë duke mos kaluar dot në balotazh. Pozitat e fillon u lëkundë ndjeshëm pas shpërtim skandal lidhur me pagesat e familjarëve të tij për punë fiktive, pas dëtimit fillestar për të nënshtruar procesit republikan i bërë të hënë ja prapa. Pavarësisht se qyteti të lishme praktikën shtoi se populli francez nuk e pranon më atë dhe kërkon dijes, ajo që në fillim ishte e papranueshme tani nuk është më. Duke punuar me fëmijët e gruan time, un kam qenë i ndershëm për marrëdhënie të besimin, por sot kjo ka shkaktuar mosbesim, ishte një gabim dhe kërkon dijes ta fillon. Fushata e Fillonit u shënjua nga pretendimet se gruaja dhe fëmijët e tij janë paguar për punë fiktive parlamentare. Kandidati qendrës së djathtë i mohon me vendosmëri akuzat, por disa përpjestarët partisë së tij ka kërkuar të riqet nga gara. Izrael ka miratuar një ligj kontraktitor që parashikon legalizimin e 3800 banesa ndërtuar në tokë private në Palestinë në Bregun Perëndimor. Në bazë të ligjit pronar të origjinal të palestinezë do të kompensohen në rrugë financiare ose do të jepen pronë alternative. Presidenti i ri i SHBA-s Donald Trump ka mbajtur një qendrim më të bundë aktivitetit ndërtimor të Izraelit, krahasuar me paraardhësinë e tij ndetyr Barack Obama, që ishte një kritik i zellshëm. Ligjëria e shtetit hebre vjen pavarësisht për shkallëzim të aktivitetit të shtrirjes së ndërtimit në javën e fundit, i nxitur pikërisht nga qasja administratës re amerikane. Izraeli ka avancuar planet në fjalë. Mbi 600.000 hebrej jetojnë në rreth 140 ndërtesa të ngritura prej pushtimit të Bregut Perëndimor dhe rrugëzave lindor në vitin 1967. Në bazë të ligjit ndërkombëtar, ndërtimi konsiderohet të palishme, por Izraeli është gati ta sfidojë atë. Palestinët deklarojnë se ky vendim i fqinjet e tyre dëmton procesin e pajtës dhe shanset e tyre për të krijuar një shtet. Sidoqoftë, kalimi i ligjit ka më tepër karakter simbolik. Prokurori i përgjithshëm i Izraelit ka deklaruar se ligji është jo kushtetues dhe nuk do ta mbrojë atë në gjykatën supreme. Në kuadër të mbrojtjes së kufive të Europës, Hungaria do t'i propozojë Bashkimit Evropian ndalim automatikisht çdo azil kërkuesi për të gjithë periudhën e aplikimit të tyre për azil. Kështu deklaron zënësi i qeverisë hungareze Zoltan Kovács, i cili shton se zgjedhja Donald Trumpit në SBA po sjell një ndryshim qendrimi në Europë, justifikon pozicionin e ashpër të kryeministrit Viktor Orbán ndaj migracionit. Duke kundërshtuar me forcë termin burgosje, Kovács tha se kushdo që kërkon azil në Hungari do të mbahet në qendra speciale gjatë gjithë periudhës së aplikimit, ndërsa sigurisht janë të lirë të kthehen në vendet e tyre kur të duan. Asnjë migrant ata që e kanë bërë kërkesën për azil nuk do të lejohen televizin lirshëm pa u marrë një vendim për çështjen e tyre, e theksoi. Ata nuk do të kenë të drejtë televizin lirshëm në vend, deklaron Kovács. Duke palamëruar përballën e ardhmë të Hungarisë dhe BE-s për këtë çështje, Kovács tha se rregullat aktuale që mbulojnë procedurën e kërkimit të azilit nuk janë efektive. Nëse ruajmë regjimin aktual nën kontroll, do të kufijë Europës, vjen Kovács, duke theksuar se azil kërkuesit nuk duhen të ofrohen të njëjta mundësi si qytetarët europian. Sipas tij, shumë azil kërkues që janë regjistruar në Hungari janë larguar nga vend për shkak se mund televizin lirshëm dhe kanë udhëtuar drejt Gjermanisë, Britanisë së madhe apo vendet e tjera, duke treguar se sistemi nuk funksionon. Rikthejmë informacionet në vend. Forcimi i lekut vendas ka dëmtuar ndjeshëm eksportet dhe strukturat e tyre. Eksportet shqiptare, të cilat pre vitesh vuajn për shëndrimin e lartë në strukturën e tyre dhe me vendet partnere, së fundmi posuan goditje nga forcimi i monedhës vendas së lekut. Necurin e indekseve nominale dhe reale të këmbimit një ndikim të rëndësishëm ka dhe mbiçmimi i lekut ndaj lirës turke dhe asaj kineze, sipas raportit të fundit të qeverisë programeve ekonomike. Në harkun kohor të një veti, leku është mbiçmuar ndjeshëm ndaj këtyre monedhave me 15.9%. Përkatësisht, nisur nga pesha e transaksioneve tregtare me këto dy vende rreth 10.6% secila. Ndikimi i zhvillimit të këtyre monedhave ka një kontribut vjetor rreth 2.5% në ecurin vjetor. Analizon qeveria shqiptare në një raport për mbledhës të zhvillime ekonomike të vitit të kaluar, që do t'i raportohet Komisionit Evropian në nënbishkrimin programi i reformave ekonomike 2017-2019. Ministeri i Ekonomisë ka analizuar se zhvillimet në kursin e këmbimit gjatë 2016-ës nuk kanë favorizuar konkurueshmërinë e ekonomisë shqiptare.
Onda vendese ka vlerësuar në terma real duke vazhduar tendencën e shfaqur në muajt e fundit të vitit edhe më 2017-ën. Deri në muajin nëntor 2016, indeksi kursit real efektiv të këmbimit është reduktuar mesatarisht me 3.6% në vit. Mbiçmimi vjetor i lekut ndaj monedhave të shportës reflekton më së shumti mbiçmimin e tij ndaj pothuajse të gjitha monedha kryesore, ndërsa diferenca e inflacionit me vendet partnere ka ardhur duke ngushtuar. Në ndryshim nga pjesa e parë e vitit 2016, mbiçmimi i lekut ndaj monedhave të shportës ka reflektuar mbiçmimin e fortë të lekut kundrejt monedhave të dy partnerëve tregtar. Kina dhe Turqia, eksportet e mallave është karakterizuar nga një tendencë rënëse gjatë 2016-s, një curie nisur që prej gjysmës së dytë të vitit. Gjatë vitit 2016, kompanitë shqiptare shitën jashtë vendit 243.5 miliard lek, rreth 1.8 miliard euro, mallra sipas të cilave të publikuara nga Istat. Në raport me vitin e kaluar, eksportet kanë shënuar një rritje të papërfillshme prej vetëm 0.1%, duke shënuar vitin e dytë rrallazi me një performancë shumë të topët. Gjithsesi, pas një gjysme të parë të vitit me tkurje që arriti në minus 8%, pjesa tjetër e vitit ishte më pozitive, duke rikuperuar këto humbje. Sektori që mbajti në këmbë eksportet tona ishte ai tekstileve dhe këpucëve. Grupi me performancë më të mirë ishte ai tekstileve dhe këpucëve që punon kryesisht me material porositës. Eksportet e tij arritën në rreth 107 miliard lek, me një rritje në bazë vjetore 18%. Ka qenë performanca e mirë e këtij grupi që ka mbajtur eksportet në këmbë për gjatë gjithë vitit. Eksportuesit pohojnë se ka një rritje të kërkesës nga partnerët e huaj, kryesisht ata italian, teksa dhe kompanitë shqiptare kanë ecur mirë, sidomos ato të këpucëve në drejtim të mbylljes së ciklit dhe rritjes së vlerës së shtuar. Flasim për sport, luftëtari ka humbur në transfer ndaj flamurtarit në rezultatin 2-1. Ekipi Bluzi vazhdon të ruaj vendin e 5 me 25 pikë. Flamurtari ngrit pas humbjes ndaj Skënderbeut dhe Beslis duke mbështetur luftëtarin në takimin për mbylljes të javës së 20 kategori superiore, ku Qezin triumfuan 2-1 në shtëpi duke marrë 3 pikë të çmuar në luftën për mbijetesë, ndërkohë që ekipi nga Gjirokastra humbi mërcim për të parakaluar Tiranë në vendin e 4. Skuadra Gedian Mezanit e shtroi udhën e suksesit që në pjesën e parë me dy gola të bukur nga kapiteni Franz Veliu në minutën e 27 dhe sulmuesi Timoslav Vučić pak para pushimit. Bluzindë trajnerit Milinkovic reaguan të dytën dhe ngushtuan disa avantazhi me Duart Troce në minutën e 63, por nuk mundën të shmangin humbjen me gjithse rastet e krijuara. Pas ti triumfi flamurtari e shefete në 20 pik, Ajsa Laçi ndërsa luftetari mbetet i pesti në kuotën e 25 pikve. Shumë më ndeshojmë dhe parashikimin e motit, le të ndjekim grafikën. Gjirokastër.com Dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë.
Me pare shikimin e motit përfundojmë edicionin informativ në televizion e Kanal 7, ju lënë shoqërinë në programin e vim, bashkë mbrapsh. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.